Unë për këtë ndjehem shumë krenare që ju jeni jo vetëm vajzat e tezës time, por që jeni motrat e mia të vogla, jeni familja ime, sepse ne jemi rritur së bashku dhe prej shumë vitesh ndajmë të njëjtin pasion në atë pistën e vrapimit, ndajmë të njëjtat emocione, takohemi çdo ditë dhe kemi parë njëra tjetrën që të punoj fort për të arritur ëndrrat e saj. Që nga dita e parë që ju keni nisur këtë rrugëtim, e kam ditur se sa i jashtëzakonshëm do të jetë, sepse ju shoh me sa përkushtim dhe dedikim punoni për të përmirësuar veten tuaj çdo ditë dhe jam e sigurt që kjo do t'ju bëjë të arrini gjithmonë e më lart edhe pse jo, të bëni edhe më të mira se unë edhe e uroj edhe e besoj shumë këtë. Pavarësisht çdo gjëje, unë do të jem aty për ju në të gjithë rrugëtimin tuaj. Por besoj shumë që do t'ju shoh gjithmonë e më shumë të shkëlqeni dhe vetëm të shkëlqeni dhe mezi pres të përjetoj emocione shumë të mëdha në atë që ju do të na falni të gjithëve.